Për të bërë një ritual të caktuar, njerëzit shkonin diku, në xhami apo në kishë. Por një vend tjetër ku ndodhte një tjetër ritual, para një shekulli në Shkodër ishte edhe atelieri fotografik i marubëve, që shëndroi në varësi të kontekstit. 25 negativ nga 500.000 të tillë të ruajtur në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi në Shkodër, prezantohen për herë të parë në Trinalen e Milanos në ekspozitën Rituali Fotografik. Kuratori Zef Paci rrëfen për kamerën e Report TV rëndësinë e kësaj ekspozite që ka në qendër jetën e shqiptarëve, erosin, vdekjen, çmendurinë, por edhe raportin e njerëzit me pushtetin para 100 vitesh. Fillimisht mund të them se për kontekstin ku shkoj, ngjallte kuriozitet vetë fakti se Pietro Marubi ishte një italian. Së dyti, pastaj, fotografia është diçka që nxit, pasuron kujtesën, e në këtë drejtim ka një vlerë sa si një kujtesë individuale, sepse ky arkiv, si thush, përman fragmente kujtesash individuale edhe kolektive. Përse është vendosur që kësaj ekspozite që prezentohet për herë të parë në Milano, ti vendose titulli Rituali Fotografik? Në fakt, kjo ekspozit kërkon të përqoj shijen e jetës në një periudhë, një vend caktuar. E natyrisht, në këtë pikë, pata përzgjedh disa imazhe që shfaqin gjendjen njerëzore, ku janë ato komponentet që e shoqërojnë njeriun. Ishin erosi, thanatos, vdekja, çmenduria. Ekspozita Rituali Fotografik prezentohet në kuadër të 550 vjetorit të ndarjes nga jeta të herojt ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeut. Do të qëndroj hapur në Milano deri në datën 9 dhjetor.